mendoni se do të shkojnë gjithë lekët që kanë mbledhur qeveria nga gjobat për mos mbajtjen e maskës. Po vjetë e tjera më bashkë me dhe plerët, se se e këtë kuptur o komodit, e isha i tut, plerë, druga gjithë, rruka, si gjithë e i ka. Po si pas më njësë tëtoj, ku më shkojnë të lekët, apo? Lekët në gjepë, për pangët e botës. Pa e du t'ikë urgentisht, o patriote, se është plerë me dhjot lajnë tati. Një njëri që ka lënë 50 graj, ka lëbët mëqë. Po po për shqinjë ranë, letë ajtë derën, letë në tesin, shë ala. Mos jam mendin e qeverisë. Unë i kam dhëmë vetë besimin, a i të qoj ku tjetë në nevojshme. Ti ke dhëmë votën dhe ke besim të plotë po, në punën e ti? Unë kam besim për të tja votën. Se kur bindem, tja votën. Dhe e për prapë votën? Po su binda, se jafë. U dhe shkojnë në gjepa dhe dëne, për drega, për darga, për lukse, për gratë, për dashurat, fejumet, dhe dhe pësarë. Ha? Poblin e. Që poblin, ko poblin, poblin e të flitë gjumë. Ska poblin. Në të shtetë joje, në shtetë tjetë ndoshta. Të shtetë ska poblin, dhe zanë gjumë i gjithë. Lekët kënë kush mund vjetë një një tjetër, në si dhe mos më pleqë, kush mund vjetë, kush ma bo me hile. Vi vjetë një fusin në përqepat e veta, e neve në japin ke 160 mil lek pension. Në aty do shkënë. Që e qytetarës, më zotë, kush o të upytë për qytetarët? Më zdija të arroj një vita 2 a 10, 160 mil lek, punova 20 vjetë. Falimderit që ofë shimjet. Ato e di që vjetë që atëmë. Po si pas mendimit tuaj, në cilën halë mund të shkojnë që të shqeverishjes? Mund të shkojnë për këto tërmetit që janë pas shpijë. Mund të shkojnë për dima tjera këto mjekësore për këto së mundit. Që që ka vende me shku? A të kë... Spitalet, blenë materialet. Në spitalet? Po. Në spitalet e të nërkutit s'ka gjithë këtë shpijë. Mirë, falem derit. Shka gjetë në? Se ku do shkoj? Pa. Nuk e di ma të. Në budget, s'ka në ku putë të ndryshe. Ta se mu më. Pa. Do shkojnë dhe ti investojnë me përfjabe, do i kje dirama që do bëj. Aja do të edhe punë ka bëqef, se me popullit. Ka gjë vetë për vjetë. Për vjetë, kësoj. Një njësë.